100 hektar tokë bujqësore në Kruj janë në ujë si pasojë rreshjeve të dëndura që kanë rënë 24 orët e fundit. Fryrja e shtratit të lumit Ishëm ka bërë që gjendja të jetë më e rëndë në dy fshatrat, Muriqan dhe Mazh në komunën Bubqë. E nëse shirrat do të vijojnë, rrezikohen edhe banesat e 20 familjeve. Banorët ankohen për neglizhencën e drejtuesve të komunës që deri tani nuk kanë shfaqur asnjë interes. Sa herë bie shi dhe lumi del, për me të gjithçka kena rreth rrovull me të mellna, edhe me çdo gjë, me shtëpia, janë të rrethuar komplet nga ujti. Ankohen komunën na shitim shkelma për jashtë. Ne jam rrugë të madhe. S'kena ku më shku, kanale se në hap 40 vjet. Situata në këto dy fshatra mbetet një shqetësim i vazhdueshëm për shkak se nuk pastrohen kanalet kulluese. Kjo situatë përsëritet sa herë që ka rreshje të dëndura shiu. Moti i keq ka sjell edhe vonesa në mbritjen e tragjeteve. Linja Bari Durrës ka mbritur me 2 orë vonesë në portin Detar, ndërsa era e forcës dhe dallgët që kanë arritur në 7 ball kanë pezulluar punën edhe në disa sektor. Vështirësi në lundrim kanë edhe anije tregtare që qëndrojnë të stacionuara në radh, ndërsa anijet e peshkimit nuk janë lejuar të dalin në lundrim. Sektori ngarkim shkarkimit ka pezulluar punën përkohësisht për shkak të rreshjeve intensive të shiut, por edhe erës së fortë. Një situatë problematike nga rreshjet e dendura është konstatuar edhe në rrugë lagje të ndryshme të qytetit për shkak të rrjetit të bllokuar të kanalizimeve.